Lejet e ndërtimit për pallatet mbi 6 kate tashmë do të jepen nga një sit vendore. Vendimi i qeverisë i shton kompetencat vendorëve, të cilët deri më tani kishin të drejtë të jepnin leje për ndërtime deri në 6 kate, por pavarësisht dhënies së kësaj kompetence, një sit vendore nuk kanë të drejtë që të japin firmën finale, pasi vendimi përfundimtar për çdo leje të dhënë nga vendore do të merret sërish në Këshillin Kombëtar të Territorit, i cili drejtohet nga kryeministri. Vendimi i KKT-s vjen pas një kontrolli paraprak pa vërejtje brenda 10 ditëve, lidhur me përputhshmërinë me instrumentat kombëtare ose vendore të planifikimit në proces. Për ndërtesat më të ulta, vendimi do të merret nga Këshilli i Bashkisë deri në miratimin e planit të përgjithshëm vendor për territoret administrative të bashkive. Bashkitë që tashmë kanë të miratuar planin zhvillimor dhe që kanë të drejtën të japin leje ndërtimi janë Himara, Lushnja, Berati, Kamza, Tirana, Fieri, Vora, Mamurrasi, Durrësi, Shkodra, Rogozhina, Fushkruja, Bulqiza dhe Korça. Këtyre ju jepet e drejta për të dhënë leje pasi kanë të miratuar instrumentin e përgjithshëm në Këshillin Kombëtar të Territorit. Qeveria tashmë është e angazhuar për të ndihmuar 26 njësit vendore, sipas ndarjes së re territoriale dhe administrative, që të hartojnë dhe miratojnë planet vendore me një procedurë të përshpejtuar. Aktualisht lejet e ndërtimit janë të bllokuara për të gjitha njësit vendore që nuk kanë një plan urbanistik. Sipas të dhënave të Instat, në 3 mujorin e 3-2015 janë miratuar gjithsej vetëm 12 leje ndërtimi, nga të cilat 4 në Tiranë. Rënje të fortë ka edhe në Durrës, ku është dhënë vetëm një leje në Ver. Nga 23 në 3 mujorin e 2, 2 leje të tjera janë dhënë në Elbasan, 4 në Fier dhe 1 në Shkodër.